Më 12 maj 2018 organizohet manifestimi kulturor takimet poetike në Malishar, i cili fillon në orën 12:30, ku do të marrin pjesë mbi 40 poet nga Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Për shumë arsye, po e veçantë e kësaj është se në Shar ka lindur libri par Shqip, me Recep Vokën, nga Shqipkovica, pastaj me librin e ti që dihet ma tani Mendime, pastaj me Sadudin Gjurën, i cili pas luftës është dramaturgi i parë i këtyre anëve në Maqedoni. Ma vonë, dy shkrimtarë të mëdhej, Murat Isaku dhe Abdilaziz Islami, e krijuan letërsinë moderne, bashkokohore, shqiptare në Maqedoni, por edhe me vlera dhe në nivel mbarkumtar dhe magjare. Dhe gjithë kjo ishte që ne të paraqesim një program, një ide që disa vite që e mendojmë, po tani e realizuam me përkrahen e Ministrisë Kulturës të Republikës së Maqedonisë. Gjatë këtij manifestimi kulturor janë parapare dhe shumë aktivitete tjera si dhe vizita në Xhamin e Pashës, Galerinë e Arteve, Harabati Babateqe dhe kampusin e Universitetit të Tetovës.